Këtë të ente, njësia vendore kujdesi shëndetësor po gradeci realizoi analizën vjetore të punës për vitin 2022. Drejtoresha e njësisë vendore të kujdesi shëndetësor, Elona Katiraj, falenderoj gjithë stafin cili mundi të realizoi objektivat pavarësisht sfidave që ata kanë hasur gjatë punës së tyre. Duke qenë se është një vit i sfidave në vazhdim, ne vim pas një viti pandemie që ka qenë viti 2021, i pasuar me vitin 2022 me raste pozitive, themi që dhe viti 2022 njëkohësisht ka qenë viti sfidave për institucionin tonë, por ne ja kemi dalë me sukses, ashtu si kurse ja dolëm gjithë kohës të pandemisë dhe kjo fal punës tuaj, por jo vetëm dhe punës të papërtuar të qendrave shëndetësore, ku në total ne përfaqësojmë 240 veta të stafit të gjithë rrethit të pogradecit.